Pas një 2022-shi të mbarë dhe një fillim viti ende premtues, industria tekstileve dhe këpucëve po shfaq shenja të forta krize, si pasoj kryesisht e shvlerësimit të euros. Të dhënat nga Instituti Statistikave tregojnë se në arkun e muajve janar-qershor, kompanitë në industrinë e veshjeve dhe këpucëve kanë eksportuar mallra në vlerën e 66 milion eurove nga 74 milion në po të njëjtin arkë kohor të një viti më parë. Vede për sektorin manufakturë kemi një humbje nga kursi euros prej 8 milion euros. Fjalë për një sektor i cili ka një marsh fitimi shumë të ulët, ku pjesa kryesore është krahu i punës, mendoj që është një humbje e jashtëzakonshme dhe një vështirësi për të ardhmen që do vejë në pikpyetje e curinë e shumë bizneseve të manufakturës. Të dhënat e Instat tregojnë se eksportet e tekstileve dhe këpucëve kanë rënë nga gati 32.000 tonë në janar-qershor 2022 në më pak se 29.000 tonë në 6 mujorin e parë të vitit, duke u rrudhur kështu me 9.6%. Eksportuesit si barriere parë e kësaj problematike e marrin goditjen kryesore. Mas nesh do fillojnë dhe kanë filluar të marrin goditjen dhe prodhuesit për tregun e brendshëm. Dhe si efekt domino do kenë këtë problematik të gjithë sektorët e ekonomisë, përfshirë këtu në fund dhe importuesit. Me qëllim lehtësimin e barrës së krijuar nga zhvlerësimi i euros, Ministria e Financave propozoi një paketë ndihme për eksportuesit që përfshin shtyrjen e kësteve të tatim fitimit dhe përshpejtim të rimbursimit të tatimit mbi vlerën e shtuar.